Për të pestën herë brenda javës, po e viziton qendrën e mjekësisë familjare në Podujev. Por Nadire Lugaliu nuk po e di se çka po e mundon vajzën e saj. E kjo për shkak se në këtë klinik nuk ka pediatër. Tashë një vit e gjysmë. Pidhan barku nuk po mund me ditë pe çkafet. Ka pasur alergji, s'kan mund me ditë pe çkafet pe vjen. Po më duhet me detyruar me çup mbështinë. Detyrën e doktorit të fëmijëve, prindit thonë se po e kryejnë specialistët e mjekësisë familjare. Gjithse si duhet me kontrolu pediatri, po pediatr këtu nuk ka, në qendër mjekësisë familjare nuk ka, ose duhet morjen tu privat. Pediatri vetëm i kësaj klinike ishte Zaim Thaçi, por ai la punën në korrekte 2018-ës, kur u zgjodh drejtor i shëndetësisë në komunën e Podujevës. Këtë thot se niveli lokal nuk ka kompetenca për ndarje të specializimeve, me gjithse premton zgjidhje. Është duke u hartuar udhëzimi administrativ i cili do të qartësoj se cilët profesionistë shëndetësor do të punojnë në nivelin parësor shëndetësor dhe konform këtij udhëzimi administrativ do të veprohet. Kjo po demantohet nga opozita në këtë komunë. Ka kompetenca, kjo është edhe shkelje ligjore. Ligji për shëndetësi thotë në 18 paragrafi 2, se këtë shumë qartë që do t'i ofroj shërbimet për nënat dhe fëmijët. E shërbimet për nënat i ofrojnë gjinekolog, ndërsa për fëmijët është pediatri. Klan Kosova kontaktoi edhe me ushtruesin e detyrës së drejtorit të ÇKMF-s në Podujev, Fahre Lugaliun, por ai nuk deshi të flasë për televizionin.